raportonte tek ish deputeti socialist Arben Doka i shpallën kërkim për të njëjtën dosje hetimore, duke i treguar lëvizje të Durim Bamit gjithmonë me qëllim eliminimin fizik të tij. Nga ana tjetër duhet të theksuar dhe fakti që Marklen Haka përpos këtij rasti ku ka një dyshim konkret nga ana e prokurisë posaçme dhe për cilën u arrestua, është personazh që ka qenë, po themi, tek djem problematik të fushkrujës, i përfolur edhe ngjarje të tjera, her pas here i dyshuar për pjesëmarrje në ngjarje të rënda kriminale, i është bërë disa herë atentat, i ka mbijetuar atentateve, madje një nga këto atentate para banesës së tij ka mbetur viktimë tezja e Marklen Hakës. Qartë. Element këtë Sokol, ja do ta jap, do jap më një herë pas Sokolit. Po, element për arrestimin kaq është aq sa folëm, megjithatë jo, nga dosja hetimore, çfarë elemente të tjerë ka don të quante arrestimi? Shiko, në dosjen revanshi ai jep informacione të detajuara Emiliano Shullazit për gjitha lëvizjet që bën pra Durim Bami. Armandi tha i jep te Arben Nokës. Ja se lidhen për llogaritë. Të... Don ky që po lagjen do. Shiko, shiko zoti Babarama, Mjali po. Shullazi është në burg. Po. Gjatë kohës që ka qenë po në burg, fliste me aplikacion Sky ECC brenda burgut me Marklen Hakën dhe këto informacione më pas Shullazi i transmetonte tek Arben Doka dhe tek Ervis Martinaj. Pra Arben Doka dyshonte dhe vazhdon të dyshoj, me sa duket, që në 2017-ën ka qenë Durim Bami i cili i ka vrarë vllajën e tij Aleksandër Ndoka. Pra, kjo është lidhja që bëhet në këtë rast. Megjithatë, nga ana tjetër, ai shihet duke dhënë informacione edhe tek Durim Bami për anën tjetër, pra për Arben Dokën. Pra ai ka luajtur me të dyja portat. Dhe këto janë në përgjime, donë janë të gjitha janë në përgjime, përgjime. Janë në komunikimet që janë dekoduar nga autoritetet franceze që i ka në dorë SPAK-u. SPAK-u më pas ka arritur të identifikojë ato kodet që secili prej tyre ka mbajtur dhe pretendohet që është pikërisht Marklen Haka ky personi që ka bërë këtë rolin. Pavarësisht se në masën e sigurisë një ditë më parë ai ka kundërshtuar, duke thënë që jo, unë nuk kam lidhje fare, nuk jam unë ai personi që ka shkruar në këtë formë. Megjithatë, kam përshtypjen që SPAK nuk mund të gabojë në këtë drejtim, pasi ka elementet e duhur për të bërë identifikimet, siç ka ndodhur edhe në dosjet e tjera, pra përmes komunikimeve në Sky ECC. Ferdinand? The fillimisht që është kapo band, është vërtet një personazh i njohur i krimit të organizuar, që akuzohet se ka marrë pjesë në atentate, në vrasje e tjera tjera, pjesë e grupit Niklës, nuk është kapo band, dhe për mendimin tim është arrestuar se nuk i ka mbetur në një mbështetje e madhe. Që të paktën u paraqit si ndon kapo band nga policia. Nuk i ka mbetur në një mbështetje e madhe, sepse e tha dhe Mandi që luante me dy porta, luante mbase i detyruar me dy porta, mendohet që ky me Durim Bamin dhe dikush tjetër kanë vrarë vllajën e Nokës. Më mbrapa ky është bërë pishman ose ka pas frikse, ata do e heqin qafe dhe ka filluar të bëjë atë dopjo rolin, e tjera, e tjera. Pra, në momentin që ti bën dopjo rolin, ti s'ke mbështetje as një krah, as nga krahu tjetër. Dhe prandaj, vim të arestimi dhe të lëshimi i ti. E kupton? Për nuk është ky kapo banda. Kapo banda tani ndërtojnë pallate, zotri. Kanë ndarë pushtetin, tjera, tjera. Ky është një njeri që mbeti pa mbështetje për mendimin tim. Me gjitha të në moshën që ka Marklen Haka, por është eksponent i fort i krimit dhe i grupit Niklës. Është pretenduar disa herë për të eliminuar, do të thotë që nga këto përgjime kuptojmë diçka që në rast se përgjimet nuk do ishin të Sky Encrochatit, të cilat nuk janë në kohë reale sepse janë vite më para të bëra, në volumin tyre do kërkohen kohë që të transkriptohen, të realizohet procesi i të provuarit të pinit me personin që identifikohet etj. E kupton sa mirë do ishte në rast se organet zbatuese do kenë fuqi nëpërmjet përgjimeve tek informacioni, duke patur fuqi tek informacioni për mënyrën se si funksionojnë grupet, nëpërmjet procedimeve penale. Për shembull, një eksperiment të tillë prokuroria e posaçme, me sa unë